Fillo. Përshëndetje, unë jam Brendon. Gëzuar vitin e ri. Luli, Leta, Keti, për dhjetor e babin tim që ju të tre keni mbiemrin Berhami, kurse ky këtu televizori. Po ajo që ke, po ajo që ke te dora, kush është ajo që ke te dora? Mirë, mirë. Mona Lisa. Ajo që ke te dora. Është Nintendo ime që hapet si që libër. Po na thuaj ça shef ke Nintendo ti? Unë nuk shikoj gjithçka. Po mos e luaj, mos e luaj aq shpejt atë Nintendo do ta këpusësh atë. Po do futet ajo, po fut pastaj. Kjo këtu është një lojë Super Mario në shtëpi, kjo këtu mëson me libra si në shkollë, kjo këtu bën vizatime kua kua. Ua, sa bukur. Dhe kjo këtu, kjo këtu është ku Endri luan një lojë me një kasetë tjetër dhe unë kam as një kasetë. Ku unë nuk kam asnjë kasetë Endri e ka të vënë një kasetë Po. edhe edhe kasetën që luan Endri më del mua këtu pa kasetë fare. Ashtu është? Kurse kjo këtu është duke fol njëri kështu kra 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 kra. Shifre të Luli që ta Kurse kjo këtu është regjistrimi që që thotë Sa kjo syu, syu që thotë aparat. këtu dhe unë tani pres të të bëj një Jo ke nëna letra, një kom Sigur me qenë nëna Leta profesoresha, unë s'jam gazetarja. Me Gazetarja, gjithë nëna qef Leta. ju prezantoj këtë film. Shumë bukur, a, sa bukur qeke. Po, po sa dhamë të kanë ra ty minon, sa dhamë të kanë ra? Edhe tre. Edhe pres Ha. të mbarojmë të Po. punë, edhe me gjithë qef, Ha? mas kësaj, kjo këtu është një se nuk e di se çfarë, kjo këtu as unë këtë nuk e di. Kjo është email lidhesh me internetin. Po, po. Po, dhe mund të marrësh lojnat e internetit, ti futësh Nintendo pa kaset fare. Ashtu. Si ajo që ke ble, si ajo që deshe të më ble ti që ka 20 kaset lojë. Sepse ju mund ta ngjoni tani si se unë kam të drejtë. Tani le të shikojmë pjesën në film. Hajde ta shikojmë. Qa ke marrë Po film aty? Nintendo që ka hongër Migjeli. Qa ke marrë aty në film ti ke marrë Bentenin e ato pjesët? Ja, shikojeni tani. Ua, çfarë është ajo? Jo nga Nana Luisa aty është aparat. Sy. Po, na tregoi herë dhe ato fotot që ke marrë Bentenit ti herë që ke bo sot. Prit më vonë. Më vonë. Po sa do presim neve, gjysmë ora, një ora, sa? Është gjatë pak. E pra, kështu do të sa është gjatë, s'kemi si presim nëse nuk. E mor e morëm vesh, e morëm vesh. marrim Mbyllë vesh, tani tash atë, na mbyllë bëj një dhe histori çoj ke tjetër. fotot e Bentenit, që ke bo siç bonte Prisni Vanessa. pak se fillojnë shkronjat. Kjo këtu është sa po ndezi Nintendo-n. E çon ke çanta, le të shikojmë. Kjo këtu janë lojnat që luan. Po, E tani njeriu do zgjedhim me Marion. po. Ë, tani do shtypi nuk e di se çfarë, por jam i bindur. Nuk që erdhi një dhuratë lojë, Po. edhe dhurata ishte lojë Super Mario. Shikojeni tani me lojën e preferuar, Po. me Kuba. Super Mario Doktor e them se i doli Ej. një paket nga çanta. Tani ne të shikojmë, unë e mbyll gojën me ngjitsa. Bravo. Edhe unë po e mbyll, e pra.